Fushata, sa që kanë nisën, ishin e dritat kanë nisën gjitë, që Po, një po. dy javë ja kanë nisë. Na lodh me këto sene me premtu veç premtim edhe kur të vjen fushata me ardhë me ngjitë drita i 10 ditë edhe më u kry më habit. A ka lidhje komunë e Prishtinës që e mbron tokën bujqësore vëlla. Tu i ka dhënë prioritet lagjeve, betonit, tenderave se ato vidhen. Unë nuk e kom ndërmend me i kry punë shpejt e shpejt, veç sa me thonë e kryva një punë. Punët e mira edhe kushtojnë edhe marrin kohë. Po kur të kryen, tani janë të qëndrueshme. Po edhe në fshat me investu në agroturizëm, që edhe e ruan natyrën, edhe qet produkt. Problemi me ujë është rrafsh gjetë, po prej nëntorit asnjë. Se fëmija jam ka ndodhur shku në shkollë pa pastër ujë. Me ujë të shiut ka ndodhur kur do teshat edhe fëmijë. Jo, edhe unë jam punëtor, më shumë rrezet. Ka më të që këtu, ne ka maru isa një fush për fëmijë që tu, aja kur funksionale së fund, se kanalizimi gjithë u konta. Na e kemi shumë të qartë rrugën përpara, se rruga janë është e drejtë. Ju më thoni këtu i kemi 5 probleme, që ato na duhet mi shndërru në projekte. Që ato projekte mi shtim buxhet, 10 milion euro vlerë investime, veç për Ministrisë Kulturës, kanë qenë të gatshme, të buxhetume, të projektume, veç tokën au ka dash. Asnjë kërkesë më ka miratu që ky kryetari. Ky me qëllim e ka bo këtë sen. E tash në fund thot, më ka blloku qeveria. Po është e kundërta. Si ka Interesant, kur i identifikojmë problemet në lagje dhe në fshat, na këto probleme na i qëndrojmë në investime.